Çfarë mendimi thot keni për burdushin që kemi parë thot këto ditë në emision? Unë jenë aran veshme për me në emnin, sepse është pe njerëzve më të këqinjë në Kosovën tonë dhe në Balkan. Ajo është shejtan i gjallë. Ajo është shejtan i gjallë dhe shejtanat gjallë ka plet, po kjo një është pejty në. Unë nuk mujtë bëj balas me pate, sepse njerëzit që ju bëjnë ketë shëqëris, njerëzit që manipulojnë me popull, dhe që anti me shtresat gjorat, smut, me smut ka dhe manipulan, sa jo në zërë, me bëmi tek smut, me thënë qërë që pa e këto, vjen që rënkom, se do të me, a i mendoj do të me najtë, rënkom, më shfal, nuk flet, ullu, ullet, hajtë dhe njësë rapet, vjen, hamas njësë rapet, vjen, hajtë në gjusë në ota, vjen, më thërëte, manipulim, i mërë para njëzë i rënë, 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 në kam të cekë, jo është për të, se për ta që du të flasë, nuk du të bëjë reklamë. Por, mediat tona, fatkeqësisht, i bëjnë reklamë shumë mërë të këqive. Të mirë, i lojnë që atje. Nuk i ngrisin, nuk i stimulojnë njerëzit që i vynë shtetit, i vynë shoqërisë. Njerëzit të cilëve asha hajnë populli, por i stimuloj njerëzit dhe i përhapi njerëzit të cilët bojnë vepra dhe gjeste antinjerëzore. Ajo është plaçkitje pastërt e kullune, plaçkitje, por me letra, plaçkit popullin. Pra të arsye shteti, ato dohet me dënu, dhe dohet me janë ndalue aktivitetet, por të imja bloku. Të zotë një shkollit se nësavë. Ja shkallit se pasin islame, nëse pra të dënë që e bënë me fe, ja ministrinë e shëndëtsisë, nëse pra të dënë që e mjekë. Licensa. Pa o licensu dikon, ne nuk tapëm hapsirë me manipulume qëtëtarë. Me manipulume njerëzit, me rajt njerëzit, me qka me shëru njerëzit bre? Me 10 vorë, me rëti me me. Me ujtë gjenazëve. Ta deshtë të themë. Pa komat në dytë se ujtë e gjenazëve. Ne kur i mësojna njerë me ila gjenazët e themi, vënoj ndorëza, mërë një mantel të madhë, vënoj qizme të gata, mësë më pikë, u i përzime në dëtësi, njëri ju kur vdesi apë shpirt mushet me në dëtësi, Allah ju ndëroft, që ata ujtë në dytë, i thëtë ka pepije, a nuk mërë të nejë më rrasë në burga? E thë ta të bekun, ta të shaj, rruj mëse dërë, se këta të shaj. Ta të shaj, ujtë të gjenazëve të shaj, dhe i vorëm, sëse dhe i malit, i vorëm, anë dhe të vorëve, ata e të rjekë substancat e gjenazës. Për atërsin me mjekësin nuk është e lejuar afer vorën e pas bonarë vla. Dhe të me kanë distancë të lartë. Me kanë 100 metra minimumi. Tu si bonari, pe vorët, apo vorët më smilana fër shpijave. Trupin njeri u të shtin dyt. E kësh kanë mërë qëta dhe, edhe, ku me di që ka i bërë me ta të shërim me dhejtë vorëve. A ka ma i flësht, ma i poshtër sa i njeri, ma i në dyt? Por ka gjetaj këtë luft, nëse më të qëveshtë, këtë luft, këtë hapsirë, e ka gjithë njerëzit halë dhe dërë dhe shkojnë, taj dhe të shumë tjerë, këta e kanë rritmetet, se kërkushi, për kje dhe 100 tjerë anëmonë Kosovës, të cilët presin kjerët në rasjen halë dhe dërë, sa plëmëtorja, sa faltorja, sa hajgjenicja dhe të vete, krejtjen argat shëjtanit dreqë, e di shka dreqë dy loj, dreqë njeri dhe dreqë, kjo dreqë njeri, pa mit njeri ju, po shpirtë dhe zemrën e dreqë të ka. Dhe me aturite që i ka i njel, i tërjek dreshtit. I tërjek dreshtit. Pra është haram e shkutaj. Pra të arsujë për nga mirë a.s. për të dhe për krej tjertë. Zdo të përmeni me emën. Thëtaj cili shkon të një faltor i tjil, të një magjestar i tjil,
të një plëmëtor, e tjere, tjere, gjeshëm të enë, lej, e ka më hu Kur'ani ka dalë prej dini, dhe namazin nuk i pranohet 40 ditë. Ata dhe të me bëjkotu, si popo, haram është me shku taj, ndërsa shtetit, qeveria, komuna, të të me ndërmarë masë e me thonë, stop nale. Me shku manipulu, me halgji, me njerëz, me dërd, mi a marrë ka i qeni 200 euro, 800 euro, 1000 euro, ku diju nësa ja merë, njerëz e o burë, pa i bo sen dë njetë. Në tonë jem të folë, për mjekë të cilët të shëran, të mjekën, se me shëru shëran Allahu, të mjekën në formën shkencore, që është legjitime, që Zoti ka që atë i lasë atë barna, dhe jemi të kritikue, pse për marrën shumë që të të pacientave, po e lema e që mjekën me dres një luk, edhe sa 10 herë, 15 herë, ma shtrajt, se sa një mjek me marrë një pacienti, kjo është zëllumë. Inshallah Allah e drejton këta qytetarë tonë, këta qeveritarë tonë, edhe kësha bo një thirë edhe komunës të prezerenit, për e zetë zotë ishka një mbëllnja. Mbëllnja kini sevap të zotë, mësileni njerin keqa dash, zolum qarë, me lujt me nderin e njerëzve, me lujt me njerëzve, me njerëzve, me manipulu me njerëz, për qa njerë thëtë kam shtetë të vla, për qa kemi liftuni. Nëse i kemi luftu për liri, por në pas edhe shtetin ton, po shtetion e cilit mirin e qanë, shkeqin e ullë, kjetër t'japë në Shqiplak, kjetër në Shtinburg, kjetër në Gjobit, që kujtove ti, njerës të këqit, dukurit negativet, dohet, mas më shme eliminu, me i mjau përkufizua aktivitetin e levizien e tjere, me Gjobit e kështu më radhë. Po, Allah në arruj për shirë rëtina, ja rëpër.